Me shdu t'i shtrojmë gjërat si që janë. Lista sërbe o themelu në vitin 2004. Jablanovici është në themelu si saj. Kujtëm që Jablanovici në 3 shkurt 2015 u detyru nga kryeministri Mustafa i asaj kohë që të shkarkot për shkak se kishte bërë disa deklarata kundër nënave që po protestojnë. Ka pas protest. Janë 4 kryetar të listës sërbe deri më tashte. Ky i fundit është që ka qenë drejtori i spitalit. A është e vërtet që lista sërbe është dorë zgjatëre e Serbisë? Kjo nuk ka asnjë diskutim. Dhe gjithë ata që nuk kanë qenë pjesë e kësaj liste, janë ballafaqur me mënyra të ndryshme. Të kujtojmë të presion. Ivanovici, pse është vrarë Ivanovici, Oliver Ivanovici? Është vrarë pikërisht sepse doli jashtë këtyre kornizave. Nuk ishte pjesë e këtij sistemi që e kësaj liste sërbe dhe filloi të integrohet në institucionet e Kosovës. Sikurse Nenad Rashi që shpesh ka thënë se fëmijët e tij janë të kërcënuar dhe gjithmonë duke referuar komunitetit serb, jo shqiptarëve. Por jo fajtoni listën sërbse për një vrasje. Po, pjesëmarrës janë ata. Të kujtojmë që zëvendës drejtori i policisë në veri është arrestuar në Serbi, është maltretuar vetëm pse nuk i ka zbatu urdhrat që kanë ardhur nga Beogradi. Mirë po, a është kjo mënyra më e mirë që në KQZ me e shpoll terroriste? Kjo nuk është në rregull, sepse tek e fundit certifikimi... KQZ-ja nuk shpoll terrorista. Sepse... Ata duhet me ditë. Sepse certifikimi bëhet në bazë të dokumentacionit që vjen nga ana e prokurorisë. Pra nga ana e prokurorisë nuk ka pas asnjë lloj dosje që kjo organizatë është terroriste. Pra nuk është shpoll nga asnjë mekanizëm shtetëror.